Ka receta që i provoni herë njëjtë e tani të buhen tradit. Kjo është karotë në kuchen ose kek me karota që ma kërkojnë mas shumëti. E sot po e ndoj recetën me juve. Nuk ka nevojë për peshore e as për masa të komplikune. Mjafton një gotë edhe shumë dashni. Si fillim e marrim një të thellë, shtojmë 3 vezë, një gotë sheqer kafe, një vanilë sheqer, pastaj një grosht ara ose një grosht bajame, një gotë miell edhe një pak o pluhur pjekës, një lugë çaj kanellë ose nëse dikush e don erën e fortë të kanellës mundet pak më shumë pak krep. Shije mundeni me shtu edhe pak ekstrakt vanilja. E krej këtë mas, e përzim pa pas nevojë me hup shumë kohë, është kaq e thjeshtë, kaq e shijshme. E anën tjetër i grim 3 ose 4 karrota, shtojmë në mas edhe i përzim derisa të bëhet një trajtshëm. Unë pëlqejnë recetat e thjeshta edhe pa shumë komplikime. Këtan t'i përzim gjithë përbërësit edhe pjesën tjetër e bën furra. Fillimisht e ngrojmë furrën në 180 gradë. Pjekja bëhet dikon rreth 40 minuta. E masanej e përgatisim edhe kremin sipër kekut. Fton 2 lugë mascarpone edhe një lugë sheqer pluhur. Këto përbërës i përzim derisa të bëhet një krem i butë dhe homogjen. E derisa të ftofet keku është momenti perfekt për një kafe. Gjithmonë e zgjedhje Prince Cafe, një kafe me aromë pasur, shija autentike edhe me një traditë shumë vjeçare. Në disa shije që s'dalin kur prej mode. E kafja e Princit është një prej tyne.